Nuk u e diun që të jenë. Me këtë djalin asë një më fare. A ju tash që së sotë rejzori ka filluar punë. Shne djali ti e ke takuar në njërë pronarin, ke folur me në njërë? Jo, asë njërë. Unë sot ja pash fityrën, cili ishte. Unë se kam problem djalin. Vjetë djalin me asë këtë? Jo, asë njërë. Nga që sa të rizoj që i ka të këllëcënuar a ju që për trupin e këti. Nuk e tim. Po avokatja që faru tha? Avokatja ne i së tha bërë gjyqe, tha dojtë të vini këtu, tha se Danieli ka proa që i ka thënë a ju për qese i ka kërkua dhe kanë shtako i ka këllëcënuar që të jitë një qese të dandimonin. Djalit, ka pasur do njerë probleme me ligjin? Ka që në burg? Jo. S'kam pasur probleme djalit. Keqë në aminë për atë djarëkën që vla, po në esnim që të shfaj ka djali tim në këtë mesë. Mendoj që mund të jeti, mund të ketë kërcënuar pronari djalin tuaj për të... Pa. Të që thonë e me lajmet që i ka kërcënuar. Por ti gjatë kohës që flisje me djalin, a jasë njerë nuk të tregon të në një shqetsim? Jo. Më mërte në kamë, flisht e ta ma. Po kur binte fjala për pronarin e hotelit, qëfar thoshte për punën të hoteli? Nuk më thoshte. Punoj më, fe. Nuk dim që me bi. Naja, që ne nga lajme dëgjuam. Gjithë shka që ti di, tani, thjesht e ke dëgjuar nga lajme. Nuk e komunikuar fare me djalin, me shokët e djalit. Po djalit, vetëm ishtat, pra, nuk ishte shokët e tjerë në punë, ose me vetën në dërmi? Po ka me atë në gëzhinjeri nga Korça, që janë të dy. Janë të dy shokë? Shokë, që punojnë, kanë 4-5 që punojnë atje. Në të njëjtin hotel, punojnë bashkë? Nuk. Vetëm të dy, as kusht tjetër nga Korça? Se di. Nuk po. Nuk e di. Nuk e di. Sa thëtë në më. Më vjen keqë, uroj të zbardhët e vërteta. Falem derit për intervjistën. Nga vjen a shu, që u thonë gjë i beri djali tim. Këthe kama, nga njëzit e këti djalit. Qfar kërkon ti? Të zbardhë që si rënësja edhin akuzat djali tim, marina këta në bidjalin. Të kama, ka frikë. Familjen e viktimës nuk e njëknit fare? Jo, asë atë djalin, asë pronarin, asë njëzë, nuk njëmë ne. U ka kontaktuar dikush nga familja për të marrë detaje e të tjera? Jo, asë një. Së në kanë maja shnajnë ata gazetarët. Vetëm gazetarët dhe policia? Jo. Nuk ka ardhur policia? Ja. Ne që folëm me policinë e vrosë, bërëm natë në bytën, thamë si është puna, thamë janë dalua, thamë si stafë. Së në dha që japim, thamë të dhena. Mendojnë që djali ytë mund të ketë bërë diçka të gabuar, mund të ketë gisht në këtë vrasje? Ja, nuk e kam të atë këtë djali. Nuk merit, djali e kisha shumë të mirë. Punon të nuk e kam patu djali problematik. Këtu në Korçë qëfar bënda, që punon të? Kamarje. Kamarje. Ashtu, banakje.